Trajneri i kombëtares shqiptare, Rolando Maran, ka folur për aventurën e tij të re në krye të kuqezinjve, duke e cilësuar atë një nga sfidat më të rëndësishme të karrierës. Në një intervistë për L'Unione Sarda, tekniku italian u shpreh krenar që i është besuar drejtimi i Shqipërisë dhe beson se kombëtarja ka potencialin e duhur për të arritur rezultate pozitive në të ardhmen. Maran vlerësoi cilësinë e grupit që ka në dispozicion, duke theksuar se një pjesë e mirë e futbollistëve shqiptarë aktivizohen në kampionatet më të forta, veçanërisht në Serie A dhe Serie B italiane. Sipas tij, ky është një tregues i qartë se Shqipëria ka një bazë solide lojtarësh mbi të cilën mund të ndërtohet një projekt konkurrues. Tekniku italian përmendi edhe disa nga emrat më të rëndësishëm të kombëtares, duke nënvizuar se skuadra ka futbollistë me eksperiencë dhe cilësi, të aftë për të përfaqësuar denjësisht fanellën kuqezi. Shqipëria është një eksperiencë e rëndësishme që, në moshën 62 vjeçare, ndjeja se duhej ta përjetoja. Është një mundësi për të përfaqësuar një popull dhe për këtë jam shumë krenar. Ekzistojnë të gjitha kushtet për të bërë një punë të mirë. Kemi lojtarë interesantë, shumë prej tyre luajnë në Serie A dhe Serie B. Mendoj për Ramadanin, Gjimshitin, Ismajlin, Asllanin, Berishën, Shpendin dhe po ashtu Sherrin. Ernest Muçi është kthyer në një nga emrat më të lakuar në Turqi në vitin e fundit dhe paraqitjet e tij kanë zgjuar interes edhe jashtë saj. Interesimi nuk ka munguar për futbollistin shqiptar dhe tashmë Trabzonspori ka vendosur edhe çmimin e kartonit të tij. Sipas mediave turke, pas interesimit më të fundit të Aston Villës, presidenti i Trabzonsporit, Ertugrul Dogan, u ka komunikuar anglezëve se negociatat për Muçin nuk do të nisnin poshtë shifrës së 20 milionë eurove, duke bërë të qartë se sa vlerëson kartonin e sulmuesit shqiptar. Aston Villa për momentin është tërhequr, por kjo shifër është ajo që është vendosur nga klubi për çdo ekip që pretendon të sigurojë shërbimet e Muçit, i cili ka qenë një nga zbulimet e sezonit të kaluar në kampionatin turk dhe është kthyer në një nga emrat më të rëndësishëm të Trabzonsporit. Al Diriyah do të jetë klubi i ri i Berat Gjimshitit. Kapiteni i kombëtares shqiptare e ka kërkuar vetë largimin nga Atalanta, ndërsa u bind nga paga e lartë që do përfitojë në Arabinë Saudite. Atalanta ndërkohë do të marrë 3 milionë euro nga kjo lëvizje e papritur. Dhe pse Atalanta kërkonte ta kishte edhe për këtë sezon, duke qenë se ka mbetur vetëm një vit kontratë, nuk është bërë pengesë. Bruno Lage, i cili më parë drejtonte Benfikën apo dhe në Premier League, është trajneri i Al Diriyah. Këto të fundit sapo janë ngjitur në elitën e futbollit arab. Investime të tjera me peshë priten në vazhdim. Synim nuk është vetëm mbijetesa. Juventusi ka marrë një rezultat të rëndësishëm, edhe pse bëhet fjalë vetëm për miqësore, pasi ka mundur një kundërshtar të fortë si Chelsea në duelin që ka zhvilluar në Hong Kong, si pjesë e turneut veror aziatik. Sfida mes dy skuadrave që janë në mes të përgatitjeve për sezonin, ka qenë e luftuar, ndërsa diferencën e ka bërë vetëm një gol i shënuar në pjesën e dytë nga Edon Zhegrova. Sulmuesi i Kosovës shënoi një gol spektakolar me të majtën pas një asisti me thembër të Yildiz, duke i dhënë suksesin 1-0 Juventusit. Kjo ishte fitorja e tretë radhazi në miqësore për Juventusin, pas atyre me Standard Liege dhe Nicën, ndërsa testet e radhës janë në Australi, ndaj Interit dhe Palermos. Berat Gjimshiti është shitur tek Al Diriyah në Arabinë Saudite. Klubi sapo është ngjitur në elitë, ndërsa ka paguar 3 milionë euro për transferimin. Al Diriyah ka arritur marrëveshjen verbale për të nënshkruar me Berat Gjimshitin nga Atalanta. Shifra e transferimit është 3 milionë euro, ndërsa kontrata e vlefshme deri në vitin 2028 për qendërmbrojtësin, siç konfirmojnë burimet në Arabinë Saudite, shkruan Fabrizio Romano. Gjimshiti kishte edhe një vit të mbetur kontratë. Nga Atalanta largohet si legjendë ndërsa u transferua në janarin e vitit 2016. Kapiteni i kombëtares largohet me kujtimin e 334 ndeshjeve. Gjatë kësaj kohe shënoi 11 gola dhe asistoi 10 të tjerë. 33 vjeçari nuk qëndroi në ekipin e Maurizio Sarrit. Ky i fundit preferon mbrojtjen me katër lojtarë, e cila nuk i përshtatej plotësisht Gjimshitit. Për Gjimshitin bëhet eksperienca e parë jashtë Europës. Më parë ka luajtur në Zvicër dhe Itali. Genoa është mposhtur me rezultatin 10-1 në miqësore ndaj Bournemouth. Kështu u mbyll edhe faza përgatitore në Angli, ndërsa sfida me ekipin e Premier League solli 11 gola në total. Duhet saktësuar se sfida e rrallë u luajt me katër pjesë 30 minutëshe. Mario Mitaj ndërkohë e nisi titullar në debutimin me ekipin e trajnerit De Rossi. Sfida në fjalë u luajt në stadiumin e Bournemouthit në Angli, por me dyer të mbyllura e pa tifozë apo kamera që e filmojnë, pasi do u shërbente dy ekipeve vetëm si testim të ndryshimeve që mund të bëjnë gjatë lojës. Kujtojmë se Mitaj u huazua me opsion blerje në Serie A. Genoa ndërkohë duket se ka nevojë akoma për përforcime në sezonin e ri. Armando Broja shfaqet si opsion për West Ham. Bisedimet me Burnley kanë nisur, edhe pse është vetëm fillimi i tyre. Roshane Thomas, i cili është korrespondent i West Ham dhe punon për The Athletic, jep informacionin e detajuar. Oli Scarles mund të përfshihet në marrëveshje nga West Ham, për të ulur koston nëse do të ketë transferim përfundimtar. Fakt është se West Ham ka shfaqur edhe më parë interes për sulmuesin e kombëtares. Gjatë kësaj kohe është përmendur edhe Lazio, ndërsa largimi nga Burnley duket i pashmangshëm. West Ham është një nga klubet historikë të Anglisë, në vitin 2023 ia doli të fitonte edhe Ligën e Konferencës. Edicioni i kaluar ishte një nga zhgënjimet më të mëdha, kjo pasi ra nga kategoria dhe do të luajë në Championship. E ardhmja e Alen Sherrit te Cagliari vijon të jetë e paqartë, ndërsa emri i portierit të kombëtares shqiptare vazhdon të qarkullojë në merkaton italiane. Sipas Il Secolo Diciannoves, Spezia po kërkon një portier të ri, pasi pista që çonte te Davide Merelli është komplikuar. Favorit i momentit mbetet Alessandro Micai, i cili aktualisht është lojtar i lirë pas përfundimit të kontratës me Reggianën. Megjithatë, Spezia është gati të intensifikojë kontaktet për Alen Sherrin. Portieri shqiptar po zhvillon fazën përgatitore me Cagliarin, ndërsa drejtuesit e klubit sard pritet të marrin një vendim për të ardhmen e tij pas ndeshjeve miqësore të verës. Spezia e vlerëson Sherrin si një profil me eksperiencë dhe cilësi, ndërsa interesimi për gardianin kuqezi mbetet aktiv në pritje të zhvillimeve të ditëve në vijim. Në rast se pista Micai dështon, Alen Sherri pritet të jetë emri kryesor që synohet për të marrë vendin mes shtyllave të skuadrës ligure që militon në Serinë C. Kristjan Asllani duhet të presë për të mësuar të ardhmen e tij, e cila padyshim do të jetë larg Interit. Zikaltrit nuk e marrin më në konsideratë si pjesë të tyre dhe po mundohen që t'i gjejnë një sistemim, por për momentin ende pa sukses. Ditët e fundit në Itali u bë e ditur se ai ishte ofruar Al Ittihad në Arabinë Saudite si pjesë e transferimit të mundshëm të Moussa Diaby te zikaltrit nga ekipi saudit. Por duket se çdo gjë është mbyllur me një jo. pa filluar mirë, pasi Al Ittihad ka bërë lëvizje të tjera. Mediat ndërkombëtare raportojnë se klubi në fjalë ka gjetur akordin për transferimin për 19 milionë euro të senegalezit Dion Lopy nga Almeria. Futbollisti në fjalë luan në të njëjtin pozicion si Asllani, e kështu është e qartë se klubi saudit nuk do të hedhë hapa të mëtejshëm për mesfushorin shqiptar, edhe për faktin se rregulloret e kampionatit kufizojnë numrin e të huajve në fushë. Ndaj Asllani mbetet në pritje për të mësuar të ardhmen e tij me negociatat me klube të ndryshme që nuk kanë gjetur një fund të lumtur deri tani edhe për çështje ekonomike, pasi lojtari ka një rrogë të lartë, apo edhe për kërkesën e rreth 10 milionë eurove nga Interi për kartonin e tij. Gjatë një interviste të dhënë për Sky Sport, Mërgim Vojvoda ka folur për javët e para të tij te Udinese. Ish-lojtari i Comos ka treguar Kam ndier një besim të madh nga ana e klubit dhe kjo është shumë e rëndësishme për mua. Jam shumë i lumtur. Dua të provoj të bëj diçka të bukur dhe më të mirë se në të kaluarën. Runjaiç? Kemi biseduar, ai është i kënaqur që më ka këtu. Vojvoda ka dhënë edhe një koment për Nicolo Zaniolon. E dimë që ka cilësi të mëdha, që mund ta ndihmojë skuadrën. Shpresoj që të kuptohemi mirë me njëri-tjetrin. Skuadra e Hajduk Splitit ka humbur 2-1 ndaj Varaždin në ndeshjen e parë të sezonit të ri në elitën e futbollit kroat. Në këtë ndeshje, asist bëri mesfushori i kombëtares shqiptare Adrion Pajaziti. Pajaziti asistoi te goli i vetëm i shënuar nga Pukstas në minutën e 56. Në këtë ndeshje, minuta nuk pati për dy lojtarët tjerë shqiptarë, si Bruti dhe Raci, që janë edhe ata pjesë e Hajdukut të Splitit, por e ndoqën ndeshjen nga stoli. Transferimi i Mirlind Dakut te Spartaku i Moskës pritet të zyrtarizohet së shpejti, por sulmuesi shqiptar nga Kosova po përballet me një situatë të pakëndshme, ende pa e veshur fanellën e klubit rus. Shkak janë bërë disa tifozë ekstremistë të Spartakut. Bëhet fjalë për tifo grupin Crazy North, që ka dalë publikisht kundër afrimit të tij, duke përdorur gjuhë fyese dhe mesazhe me përmbajtje të rëndë ndaj shqiptarëve. Në kanalin e tyre në Telegram, grupi Ultras shkroi: Shprehim kundërshtimin tonë të plotë ndaj transferimit të mundshëm të Mirlind Dakut në klubin tonë. Ne mbështesim popullin vëlla serb dhe qëndrimi ynë ndaj ustashëve, si dhe veçanërisht ndaj shqiptarëve dhe kosovarëve, mbetet i pandryshuar. Në anën tjetër, mesazhi në pankartë thuhet, Fundërrina shqiptare, jashtë. Mbetet për t'u parë nëse këto reagime do të bëhen pengesë për transferimin e Dakut te Spartaku i Moskës, apo gjithçka do të finalizohet me sukses. Portieri shqiptar, Simon Simoni, zhgënjen në dy ndeshjet e para në Superligën e Zvicrës. Skuadra e Luzernit pësoi sot humbje 3-0 ndaj Sionit, në ndeshjen e raundit të dytë të kampionatit. Ai ka pësuar gjashtë gola në dy ndeshje. Vlen të theksohet fakti se në duelin e sotëm ndaj Sionit, golin e parë e shënoi shqiptari i Kosovës, Donat Rrudhani, në minutën e nëntë.